Ato Zoti t'lash nash ty. Për që po fiton në LDK, PDK ja kom qit fenë unë këty ne, që s'kan me mujt as pragin i kalu. Si Ramushi që s'pi kalon pragin, a pishe? Albin Kurti ka mu bo kryeministër. Albin Kurti është diamant i kombit shqiptar, i krejt shqiptarisë. Ajo në, pa, ty haru krimet i kiametit e gjenocidit që ka bo Serbia, armiku i përbetum. Ajo ka ja bojnë sofrën Vučićit më kuruldis tua. Une le për Albinin, Albinin e du pa kufi, veç une rrezik e kam që këta mi e marë pushtetin, këta që tu ta bin shkaun të Skënderbeu këta idiota. Si ju vjen turp, bre, si ju vjen turp. Edhe SMS-a në për tavolina. A din me lexu më këta kushtetutën, rregulloren e punës kuvendit, ta po më duket edhe ABCD-n s'pi dishin. Ta veç din me vjet, po dhe ta din fort mirë që Albini populli e don edhe s'ka qare pa e marrë në qeveri. Po këtyne derën më ja u kisha mshel, mos ja u kisha lënë derën qel këtyne, këta me hi mo në parlament. Kush menon ti ka më bë kryeministër? Ram. Kush? Ja, po çfarë më Ramushit një tupan me ja marrë dhe del me tupan dhe ti mshon tupanit. Çfarë Ramushi me tre deputetë si par. Qyre Ramushi me gjashtë deputet atëherë hi kryeministër edhe demarkacionin, Çakorin e fali. A që ku e ki shembull, nuk po rej unë po foli të vërteta. Këto janë të vërteta, ku guxon ti të na lumirit, ku guxon ti mi dhon ati, po se ka votën burr, nuk e ka votën, nuk mundet mi pas ai votën e mi sundu, se qyre, këta janë këty asi, edhe populli çohet. Vota është e shejtë, merremi vesh. Plus, çka është mbi të gjitha, kur o kon fillimi ty u numru numrat, kjo erdh puna vetëvendosja 55. Trënk, u presh edhe po dojmë me alon vetëvendos. Qa u bota 42? Ku janë votat e diasporës? Ku janë, a pishe çka kanë bo? Një onë kanë vjedh me vota. Tash ti edhe kjo po president. Po mos të mendojnë që na bojnë budall. Mbajnë mend, se edhe populli është vigjilent. Ne e dim që Kosova është djep i shqiptarizimit. Ato Hamit Kokalari e thot. Mbajeni në mend që po ju them. Se në qëto katrahura në Serbinë e kemi livrit për këtuhit, të dhe të nishin Serbia, Jugoslavia o livrit për të nishit. Edhe na, e këta po kujtoj që me ne po lujna, si vjen turp, mëre si... Kujtim Shala e shan me nona li bin kur këta hajvana pi bojnë problem që foli Albini. Ky Kujtim Shala akademik, pishan Albini me non, a që kjo bukur është a? Çfarë këta, s'kan, unë po them, këta nuk kanë drejt hiç me hi, mo. Pik. Edhe fiton Kush fiton? LDK-ja ose Paj PDK-ja? Zoti na fal. Ato Zoti t'lash nash ty. Për që po fiton në LDK, PDK ja kom qit fenë unë këtyne që s'kan me mujt as pragin i kalu. Si Ramushi që s'pi kalon pragin, a pishe? Qështu edhe këta kanë me lanë. Po ti shkon Hashim Thaçi në Kosovë. A thu, a e kish nshu kryeministlakin? A kish shu? Po. Vota. Votën s'ta e populli e lëshan. Na murres po dojmë. Votën s'ta e populli. Hashim Thaçi e ka shit Kosovën, bajën mend. Hashim Thaçi veriun e ka shit. Pej ati në Francë, prej Rambujes e kanë muar, e kanë qu në Francë, ai Arnauta që ka u kon ai qasej punëve të mbrendshme ja ka dhonë ato ja ka dhonë dovën që shmi mësu të kasi. Tana ai me teledirigjues, çka po thush tek po thush, çka ka fol? Unë e qëtu në kuvendi kom thonë, kavall trupesh Thaçit. Qe? Unë e kom punu 15 vjetë në parlament. Seriozisht? Po bra! E nuk është që PD që ka që mirë. Po nuk ka unë në pralla Edhe kur o kon Hashim Thaçi... Kur o kon Hashim Thaçi, tha ishim të shku atje masakra që u bo ky, që shke kjo, ky me këtë, Vokeri. Po, William Voker. Ishim në 5 vjetorin e kësaj masakrës, aty të Shtimja, veç, Po, dhe Reçak. Edhe ishim të shku në për nelt, ajo shtëpia e kulturës, ishte Bajagi Brek. E po thot, zonja Adrije, mos me pas qenë kjo, tha, na s'kishim fitu, mos të ishim konë na, thash ky si sha. Në vërtet? E, po, që që saj me, që më të pesht kavall. Edhe sot, Hashimi, me plot gojë i jepi. Edhe këqyre tash erdh këto gjykatën speciale e votoj, tash ata jonë të vujt, pa aty edhe Kosova është lëndu o burr. Se UÇK-ja fryti Kosovës, djali mirë. Fryti Kosovës. E ai e ka bo që prapë unë pavarësisht nuk jam që me thonë, ha, po knaqna, jo, se këta po knaqen me ne, po unë nuk knaqna. Veç që për që po vjen Hashimi e që të unë po të them, shkojme në një zgjedhje ki me pati. Ki me Sa menon që ka me fitu Albinin që të zgjedhje? Jo, jo, edhe që tash 65 i ka pas sigurt, ai kanë vjedh. Qa, qa fola dhe që tash? Po, po, po. Qa fola? Po, po, po. E, po, qashtu pra. Sa ka me fitu, Kris? Ma kanë mja vjedh. E ka tash, tash, s'po di, mos po bëhet far, far marifeti mi ndru pak trakat. Se këta janë, janë bo për 20 vjet, për 20 vjet këta që ka s'bon, po edhe ato s'po kthehen. Që Kosova është foshnje posalindur, mbajnë me. 20 vjet, 25 vjet, kur gjos janë për shtet. Ti po dëmë, po thot, jo, po bëhen në Itali zgjedhjet. Ajo shekullor është ai shtet, ku po don ti mu shty me Gjermani, me Francë, me këto. Ti, një foshnje posalindur jemi na, shumë çka duhet me investu me ato institucionet ato, qyre, i sakatun, krejt që ato 39 shtete kanë investu që tu për formimin e qeverisë edhe institucione këta, ma shumë kanë vjedhë se që kanë bo. Çka i kishe dhënë Albin Kurtit mesazh? Çfarë mesazhi? Nuk po ja jepi Albin Kurtit kurrfarë mesazhi. Po, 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 Albin Kurti ka mu bo kryeministër. Albin Kurti është diamant i kombit shqiptar, i krejt shqiptarisë. Ajo është foli keq presidentja për Albinin. Ja, ja, ja. Tha na ka blloku, na ka bo tha sanksione për me Serbin, me Amerikën. Mirë, mirë, ja, ja, lej këto, lej këto pallava, mos mi shti këto. Valla që shtë Mirë dhe mos thuj, mos i thuj, ndasht, okay. Jo, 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 këto rrena jonë. Ka kthy shpinën? Jo, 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 s'ja ka kthy as shpinën, as kja, këto pallavra jonë. Faleminderit që ishe pjesë e jona, lujt zoti, je, unë e tham, unë e tham je legjend, pasha zoti. Mos ma përmend, mos zoti, se nervoz më bën. O, pse, boj? Pse? Ku po zoti jo nalt? Po, ai, zaj po na këqyrë. Po, po zoti na jep, zoti na jep mundësi, moj? Pse ti edhe Jo, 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 unë s'besoj hiç. E ku beson ti? Kurku, në natyrë, njerëz. A beson që ke me dek? Punë e madhe që po des. Edhe në shkosha edhe në pas diçka atje, edhe atje gjumbuz bëj. Kështu që ma Jo, valla gjumbuz në valë. Edhe atje gjumbuz. Ku shkon me shaki me hin dhe? Me hoq a me pop? Jo valla, unë as popi as hoqës. Me muzika? Veç ja u kom lon, ja u kom lon amanet mive, pavarësisht që s'besoj që për inat këty në du një kryqë me ma qitë të kryqë. Seriozisht? Po, po, seriozisht. Këshe katolike? Po katolik jemi kon. Qa je ti po? Kom diktu që je katolike se me shesher. Jo, evropian. Ta, ja, kjo ti je mbretëresh, unë tham, ti je mbretëresh.